Komisioni Qendror i Zgjedhjeve publikoi këtë të mërkurë rezultatet e votave për kryetarët e bashkive dhe këshilltarët. Ajo që bjen sy është numri i lartë i votave të pavlefshme. Sipas dhënës Drilona Hoxhaj, këtë herë rezultatet janë shpallur brenda 48 orëve nga momenti i mbylljes së qendrave të votimit. Numri i përgjithshëm i votave të vlefshme për kryetar bashkie është 765.825 vota, ndërkohë për këshill bashkiak 760.933. Numri i përgjithshëm i votave të pavlefshme për kryetar bashkie është 45.276, ndërsa për këshillat bashkiak është 49.986. Nga këto të dhëna, mungojnë numri i fletëve të votimit të dëmtuara apo të hedhura në kutinë e gabuar. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i Partisë Demokratike. Sekretari për çështjet zgjedhore Ivi Kaso u shpreh se të dhënat e publikuara nga Komisioni i Zgjedhjeve janë mashtrim. Të dhënat e sotme janë mashtrim. Komisionerët socialistë, në bashkëpunim me Komisionin Qendror të Vjedhjeve, kanë rritur pjesëmarrjen me 8%, që do të thotë se kanë mbushur kutitë e votimit duke shtuar rreth 280.000 vota në të gjithë vendin. Ata nuk kanë ruajtur dot as shifrën zyrtare të dhënë nga vetë Komisioni natën e 30 qershorit. Pjesëmarrja reale në votimet e paligjshme dhe antikushtetuese të 30 qershorit është 15%. Në 30 qershor, sipas institucionit të administrimit të zgjedhjeve, votuan gjithsej 22.97% e shqiptarëve me të drejtë vote, ndërsa Partia Socialiste arriti të marrë drejtimin e të gjitha njësive vendore.